ne ju kemi bërë juve një umet mesatar. Logjika dhe feja islame kërkon të jesh i matur e i drejt, pa qëndrime të skajshme që të dëmtojnë. E kush dëshiron të jetë i lumtur dhe të ketë hare, le t'i frenoj fuqishëm emocionet. Bëhu i mesëm në kënaqësi, në zemërim, në disponim dhe në pikëllim. Të zmadhosh problemin e të arrisësh atë në marrëdhëniet e tua me të tjerët, në ngjarjet e jetës, do të thotë të bëhesh i padrejt ndaj vetes e të tregosh mizori. Ah, sa e bukur është e mesmja, nëse e zgjedh ama. Feja jote islame zbriti dhe e përmban këtë maturi. Ajo të udhëzon gjithmonë drejt së mesmes, të qëndrosh në baraspesh dhe kontroll, e të ambientohesh në vend dhe kohë. Ah, si kur ta dish se njeriu më i raskapitur është ai që i nënshtrohet epshit të vet dhe i dorëzohet ndjenjave dhe luhatjeve të tij. Njeriu i epshit rëndohet me telashe dhe në zemrën e tij ndizen betejat të egra të urrejtjeve, urtheve e mashtrimeve, nga se ai jeton ëndra dhe iluzione, saqë ndonjë i tillë përfytyron se të gjithë janë kundër tij dhe se të tjerët thurin komplote për azgjësimin e tij. Mbushet me cytje dhe vezvese se bota i ri në prit, dhe mu për këtë, a i jeton në nëre të zeza nga frika, brenga e mërzia. Tashethemet dhe gënjeshtrat janë reptësisht të ndaluara në fe. A i që dëshiron t'i përvetsoj, i ka të lehta normalisht, por portierët e saj nuk janë tjetër pos njerëzit e zhveshur nga virtytet e larta njerëzore dhe themelet e islamit. Çdo zhurmë e konsiderojnë se është kundër tyre, Kur'an. Lëreni të qetë zemrën tuaj, e mos ja lëvizni këmbët që ta rrezoni, se shpeshherë ndodh që të frikësoheni përpara një rasti, por ai nuk ndodh fare. Donjëherë, ajo që të ngjau ka pasur peshën më të rëndë dhe më të vështirë në botën e përfytyrimeve, se sa kur e përjetove atë realisht. Është e vështirë të jetosh në botën e paradokseve dhe iluzioneve. O ti që përdor trurin dhe që di të mbrohesh, jepja çdo kujt atë që i takon me mas. Përdor drejtësinë me sinqeritet dhe mos u bëj shpirt lig. As mos ndiq fjalët e liga, që të humbasësh në valët e jetës. Dëgjoje peshoren e dashurisë dhe urrejtjes në hadith. Duaje të dashurin tënd me mas, se ndoshta do të jeti urryeri yt ndonjë ditë. Dhe urreje të urryerin tënd me të njëjtën mas, se ndoshta ndonjë ditë do të jetë i dashuri yt. Pritet që Allahu të vendos miqësi ndërmjet jush dhe atyre që kishit armiqësi. Allahu është i fuqishëm. Allahu fal mëkatet, është mëshirues. Kur'an. Vërtet, shumë prej thashethemeve dhe frikrave nuk janë të vërteta.